fakti që Mero Bazë marr qendrim kundër Sani Berishës, çfarë do të thotë si jam unë me Edi Ramën? Jo kundër Sani Berishës tash. Se kundër Sani Berishës ka mbajt ka që 2007 më. Pra, jo por zot e ka bën drejt. I drejt. Nuk përcaktoj. Është kanë po shprehin dashuri të pakufishme për Lulin në drejt. Çfarë pse ndodh kjo? Shko pyetin. Mund të kemi pyetje se demokratët janë qartë drejt. Që Frok Çupi, që Mero Bazë, që Anila Basha dhe që Carlo Bolino të shprehin dashuri të pakufishme për Lulin kryet PD-s, shikoj çfarë ndodh. Çdo demokrat këtu mendon pse? Ata mendojnë se mund ta konsumojnë akmarrin e tyre kundër Sali Berishës nëpërmjet Lulzim Bashës. Është problemi i tyre psikologjik, moral ose jo moral, nuk kemi lidhje ne me këtë sepse drejt sepse unë nuk mund pranoj diçka. Ata vetëm budallëj nuk janë. Unë nuk mund pranoj diçka. Froku kaca pikëtyre po ta tjerë nuk kanë as nuk janë budallëj. Mos janë budallëj për sikur janë inteligjent, por janë të gjithë njerëz që janë të pranishëm zotë me ata. Po lutem ta mbarojmë këtë që të nga që janë të pranishëm të mos flasim. Po pra, ta mbarojmë këtë dhe nuk mund përcaktohet parametri i vërtetës nga 3-4 gazetarë, cilët janë në mënyrë shëmtuar kundër Partisë Demokratike dhe nga qendrimi këtyre dhe qendrimi këtyre të përcaktoj vijën e drejt të partisë brenda Partisë Demokratike. Pra mendoj se nuk ka fare asnjë rëndësi këto. Ta kanë ky batoni që është ky batoni tyre, që si ka mundësi mori drejt. Batoni deri dje ishte kundërshtar i Lulit dhe ka qenë kryekshilltar i Ramës. Sot është kryekshilltar i Ramës dhe është kryekshilltar i Lulit. Do të shpjegoj këto tash. Unë do të them diçka tjetër. Kuptoj. Demokratët duan sqarim për këtë. Tjetër për te që të mos si ka mundësi që deri dje batoni nga kryekshilltari i Ramës. Partitë edhe Armiku Lulit sot është kryekshilltari i Lulit. Këtë mas sqaro. Këtë nuk e sqaron dot. Po të sqaroj pra se këtë demokratët duan. Ka një problem në garën elektorale ose në zhvillimet brenda një partie politike. Partitë të tjera dhe lobet të tjera jo, të gazetarëve kanë lojën në tyre. Po, pa tjetër, po. Po jo është interesante kjo që thotë zoti. Edhe në vitin 2009, Noka se na çon tek pyetja. Ta shtjelloi un argumentin tim për ta. Na çon te pyetja KD Rama, KD preferonte Rama për Ballë. Ta shtjelloi un argumentin tim për ta. Para Rama ka thënë publikisht do të përgjigjë pra atë po. E dyta, pse si ja çoi Berishës këshilltar Batonin, po ja çoi Lulit. Po ja ka një problem që dhe zoti Berisha ka pasur një bashkëpunim me Batonin dikur, por është kurse ekziston te Rama në po, në e pra ka diçka tjetër po, të lutem se jemi blet për të mitizuar batonin e tjerë ju lutem marrëdhënie normale korrekte po ju ndrit të lutem kalojmë nga emra marrëdhënie korrekte po më me emra ju do të them këtë që brenda një partie politike nëse ju kujtohet ju në vitin 2009 pushteti i kohës ndërtoi lojën e vet brenda Partisë Socialiste me lëvizjen për mendim ndryshe me këto dhe me ato edhe në vitin 2013 LSI-ja diversionet, okej, okay, pra, janë të hershme, të që nga 94 e këtej. Kishin lojën e tyre brenda PD-s. Edhe kësa e rave, kanë lojën e tyre brenda PD-s. Po të shikosh, eksponentët e LSI-s janë kundër Lulzim Bashës, eksponentët e kraut tjetër janë pro Lulzim Bashës, për qëfar? Mos ndoshta ka një fetva amerikane që i detyron këta? Një fetva ambasade? Një enciklik ambasade se nuk mendoj se ka një dashuri të madhe për Lulzim Bashën. Në rastin amerikan thuhet një wanted. Wanted. Një fatva për një fatva amerikane urdi i ndrit. Po, një fatva për ka një ironi brenda. Tash wanted që thotë, mos ka një direktivë amerikane në raport me këta njerëz të cilët janë financuar prej kohësh nga USAID nga këta të tjerët që i detyrojnë ose i vendosin rresht aty. Që pra, të bëni me, Lulin se pra, jemi ne me të. Në botën e medias dhe në botën e financuar nga fondet e USAID-it dhe organizatat e mbështetura nga Shtetet e Bashkuara, ka një direktiv për që jenë këtu. Edhe këta për shkak të armiqësisë tyre me Sali Berishën, jo se ka një dashuri për Lulzim Bashën, ose për diçka.